Qytetarët masakrojnë Ilirmetën e nxjerrin zbuluar, do ta mbash penga koma. Në një postim në rrjetet sociale, presidenti Meta u ka bërë thirrje palëve politike që të reflektojnë për të mirën e vendit në rrugën drejt Europës. Meta shkruan: "Shqipëria ka nevojë për reflektim dhe përgjegjësi maksimale nga të gjithë aktorët politik. Të mos u mbasim këtë moment historik për të hedhur një hap përpara drejt Europës. Të bëjmë çdo përpjekje për mos shkëputjen nga përparimi i fqinjit ton Maqedonisë së Veriut." Çelja sa më parë negociatave të antarësimit, detyrim historik për të gjithë ata që e duan Shqipërinë së Europa. Kaq ka mjaftuar që qytetarët i kthehen ashpër presidentit Meta duke e kryqëzuar. Ata shprehen se fajtor për këtë gjendje të Shqipërisë janë politikanët. Një nga ata i shkruan presidentit se pa u arrestuar ai nuk do të hym kur në BE. Ja disa prej komenteve.